Nga Charles Ponzi, pas të cilit u ndërtua një lloj skeme piramidale, e Lou Pearlman, i cili mashtroi qindra njerëz për më shumë se 300 milion dollar. Historia mban mend një numër të madh njerëzish që donin të pasuroheshin aty për aty, duke mos zgjedhur mjete dhe mënyra për të fituar para. Megjithse ka shumë pak gra në grupin Famcage të mashtruesve më të mëdhenj në botë, së fundmi kjo ka filluar të ndryshojë. Nga miliarderja më e re në botë tek trashëgimtarja e pasur dhe deri tek mbretëresha e kriptove, këto janë tre mashtrueset më të mëdha të epokës së re. Elizabeth Holmes u quajt femra Steve Jobs. Ajo u konsiderua si miliarderja më e re në botë, teksa ishte e ftuar pothuajse në të gjitha konferencat e mëdha. Holmes hyri në një botë dominuar tradicionalisht nga burra të moshuar, kur ishte shumë e re, duke premtuar se kompania e saj Theranos mund të sillte një revolucion në fushën e diagnostifikimit fal një makinerie të quajtur Edison. Sidoqoftë, shumë shpejt rezultoi se pajisja e saj unike nuk funksiononte fare. Në vend që të ishte në majtë të botës, Holmes përfundoi shpejt në burg, pasi u shpall fajtore për mashtrim serioz mbi 400 milion dollar. Rasti i kompanisë së saj është bërë një simbol i grackave të kulturës së startupit të Silicon Valley. Holmes vjen nga një familje e pasur në Amerikë, edhe pse prindërit e saj, Christian dhe Noel, nuk ishin miliarder, ata ishin mjaft të pasur për të përballuar studimet e vajzës së tyre në Stanford, një nga universitetet më prestigjioze në botë. Jo shumë kohë më pas, Holmes krijoi një plan biznesi për Theranos, një startup për prodhimin e një mjeti të veçantë diagnostifikues, dhe vendosi të linte studimet dhe të përdorte paraqë që prindërit janë dhënë për arsimimin e saj për të hapur kompaninë. Ajo e bindi profesorin e saj Channing Robertson të bëjë antar i parë i bordit të Theranos dhe filloi të tërheqë investitor me produktin e saj unik. Edhe pse Holmes doli në qendër të vëmendjes së publikut në vitin 2013 dhe u bë yll mediatik, vetë Theranos ishte një mister deri në rrënjën e saj. Holmes ndërtoi me kujdes imazhin mediatik, duke imituar modelin e saj, themeluesin e kompanisë Apple, Steve Jobs. Ajo është faqe gjithmonë e veshur me të zeza, njësoj si Jobs, dhe punsoi stilist nga kompania e tij për të dizajnuar Edison. Holmes premtoi se mjetet diagnostifikuese të kompanisë Theranos do të ishin të disponueshme brenda 10 kilometrave nga çdo familje amerikane dhe u tha investitorëve se testet e saj tashmë po përdoreshin nga ushtria amerikane në helikopterët të tyre mjekësorë. Jo më pak kinematografike është historia Anna Sorokin, e njohur më mirë si Anna Delva, një artiste mashtruese që pretendonte se ishte trashëgimtare e pasur dhe që përfundimisht u dënua dhe kreu 4 vjet burg për vjedhje të rënd dhe mashtrim. Historia e saj shërbeu si bazë për serialin e Netflix Inventing Anna, që shumë shpejt u bë hit global. Sorokin, e cila lindi në Rusi dhe u rrit në Gjermani, u prezentua si një trashëgimtare e pasur që nga viti 2013, ajo tha se baba i saj ishte një manjat nafte dhe një biznesmen i pasur, me që sa i dikur ishte shofer kamioni dhe më pas tregtonte kondicioner. Ajo shkoi në New York për të filluar biznesin e saj dhe në shumë pak kohë nisi të jetonte në dhoma hotelesh luksoze, udhëtoi në Omaha dhe Marrakesh, jepte shumë pak shish për taksistët dhe portierët. Por Ana nuk mund të përballonte asgjë nga këto, sepse pas asaj jete luksi fshihej mashtrimi. Gjë gjithkohës ajo merrte para që nuk ishin të sajat dhe i merrte duke gënjur. Ajo luajti dhe lojën në një trashëgimtari të madhe, kur i kërkoi një banke një kredi për 22 milion dollarësh për të krijuar të ashtu quajturin Fondacioni Anna Delvi. Në fillim, askush nuk dyshoi kur ajo kërkoi të paguante për taksi ose biletën avionit me kartën e saj të kreditit, sepse shpjegimi i saj duke mjaft logjik është ndërlikuar të transferosh para nga një llogari në Europë. Me kalimin e kohës, sjellja e saj i ndezi dritat. Ana u arrestua dhe pas një gjyqi të gjatë u dënua në vitin 2019 me burgim nga 4 deri në 12 vjet. Për shkak të sjelljes së mirë ajo kaloi 4 vjet pas hekurave, por shpejt u arrestua përsëri, pasi viza amerikane i kishte skaduar. Më pas ajo u lirua dhe u deportua nga Gjermania. Ndryshe nga Holmes dhe Sorokin, historia e mashtrueses Ruja Ignatova nuk është faqur ende, ndonse ka të gjithë elementët të nevojshëm për një histori krimi. Por më tepër, mashtrimi i saj është përshkruar tashmë në librin The Missing Crypto Queen nga gazetari Jamie Bartlett, i cili udhtoi nëpër Europë dhe bashkoi pjesët e enigmës për këtë person misterios. Mbretëresha kripto, si quhet kjo grua, është në listën e 10 të arratisurve më të kërkuar nga Byroja Federale e Hetimeve të SBA-s, FBI, të cilët ofrojnë një shpërblim prej 100.000 dollarëve për ata që i ndihmojnë ta gjejnë.
Ignatova akuzohet për mashtrimin e investitorëve naiv nga pjesë të ndryshme të botës me miliarda dollar përmes kriptomonedhës së saj OneCoin, të cilën ajo e lançoi në 2014-ën. Ruzha Ignatova ka lindur në Bullgari në vitin 1980 dhe që fëmijë është përngulur në Gjermani me prindërit e saj. Ajo ishte një studente e shkëlqyer, studioi në Universitetin e Oxfordit dhe më vonë mori doktoraturë në fushën e së drejtës ndërkombëtare private në Universitetin e Konstancës. Sipas Bartlett, Ruzha është një grua tepër inteligjente, e cila dikur ka punuar për firma konsulente. Mirëpo, në një moment ajo kuptoi që parat që fitonte nuk mjaftonin. Ajo donte më shumë. Në atë kohë, Bitcoin sapo kishte filluar të zhvillohej, duke të rrequr investime të mëdha në mbar botën dhe Ignatova vendosi të bëjë konkurrencë së tyre. Ajo e lançoi kriptomonedhën OneCoin në vitin 2014 dhe nisi të marrë pjesë në konferenca të shumta dhe ngjarje të mëdha, ku i bëri përshtypje audiencës me fjalimet e saj, qëndrimin dhe bizhuterinë e shëndritshme. Deri në fund të 2016-s, kompania e saj kishte mbledhur më shumë se 3.3 miliard dollar në shitje. Duke përdorur një moment të favorshëm në fillimet e kësaj industrie ende të re, Ignatova u garantoi investitorëve një kthim të madh me rreziqe minimale dhe u ofroi atyre një përqindje nëse do t'i shisnin OneCoin një prej miqve ose të njohurve të tyre. Kur kjo ndodhi me Ruzhën, ajo thjesht u zhduk. Autoritetet amerikane kërkojnë Ignatovën që nga viti 2017. Ajo është e vetmja grua në listën e 10 personave më të kërkuar të FBI-s dhe në përshkrimin e tyre thuhet se ajo flet anglisht, bullgarisht, gjermanisht dhe me shumë gjasa ka një pasaport false. Cilin shqiptar do ta kishit veçuar si mashtruesin më të madh të epokës së re? Na shkruani në komente dhe mos harroni të bëni subscribe kanalin Qendra e Fakteve për të qenë të informuar për videot e reja që do të sjellim.